E hëna është afati i fundit që kreu i shtetit të hedhë firmën e tij në dekretin për datën e zgjedhjeve lokale të 2015-s. Është kodi zgjedhor që e detyron kreun e shtetit të caktojë ditën kur shqiptarët do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhurit vendor, brenda datës 15 dhjetor. Kodi elektoral në nenin 9 përcakton se presidenti duhet të shpallë datën jo më vonë se 9 muaj para mbarimit të mandatit të zgjedhurve vendor, që në rastin konkret është 15 shtatori. Presidenti po ashtu duhet të përcaktojë si ditë mbajtjes së zgjedhjeve, një nga dy të dielat e fundit të periudhës përkatëse zgjedhore, andaj sipas për llogaritjeve zgjedhje duhet të zhvillohen në një nga dy të dielat e para të muajit qershor. Dita e hënë duke se do të jetë vendimtare për fatin e zgjedhjeve lokale, sikundër po në këtë ditë pritet që edhe gjykata kushtetuese të shprehet nëse do të shpallë apo jo ligjore ndarjen e re të territorit. Duke mbetur tek betejë për vendoret e 2015-s, majoranca pritet të plotësojë trupën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve brenda muajit janar. Deri më tani mësohet se ishantarët Ilirian Muhoj LSI dhe Denar Bibaj PS do të rikthehen sërish në organin qendror të zgjedhjeve, ndërsa emri i tretë do të jetë një femër nga radhët e socialistëve. Por burime nga shumica qeverisëse nuk përjashtojnë as mundësinë e një reformatimi të plotë të këtij institucioni. Pritet që fill pas plotësimit të KQZ-s, majoranca të bëjë edhe ndryshime në kodin zgjedhor, kërkesa e përsëritur deri më tani nga institucioni më i lartë i zgjedhjeve, por edhe një domosdoshmëri në rast se zgjedhjet do të bëhen sipas ndarjes së re të territorit, që e shohin Shqipërinë të ndarë në 61 njësi vendore.